Germania. Round 2. First round. E pra jam prezentuar dy boksierët në kandin blu, Rumunia, Daniela David nga Bukureshti. 28 vjeçare, me një karrierë 4 fitore, një mbyllë para kohë edhe 19 humbje. Sigurisht edhe Rumunia është me kostumin sportiv në ngjyrë të kuqe, por quhet Britanikja. Laura Saperstein, pasi është me dy ngjyrshin në kuqezi. Ma di shumë sepse është më ngjeroshe, di tashmë që boksimi femrave zhvillohet me 4, 6, 8 dhe 10 raunde, por nga 2 minuta. Tashmë ka emra të njohur, ka edhe boksiere me shumë histori, ma di e kanë skalitur emrin e tyre në ringjet prestigjoze, si që janë amerikanet Kristi Martin, Tajsone Amerikës dhe Laida Ali, vajza e mbretit mbretërve Muhammed Ali. Në tejnë Evropë kemi mbretresh në ringut evropian dhe botëror, Regina Almik, që para një vit është një varej dorezët në gosht me një karrierë rekord, 24 fitore, vetëm një humbje, duke qenë kampionë absolute e versionit WBF për peshën, fani IBF për peshën e mizës dhe në 51 kg. Pastaj Gjermanet Ina Menzer, 54 kg. Dhe e boksiere të tjera me emër, por të qëndrojmi të kë raundi i parë. Koni se sa të matroa janë boksieret femra. Që interesant se si seksi do për të shpërfshirë në boksimin profesionistë, do të jam di dhe endë në olimpiadë nuk është programuar boksimi tyre. Akoma nuk është miratuar. Është një paradoks. Një boksim korekt, zakonisht të femrat janë, si kundër thuhet të mënyrë, për kërri kërkojnë të nëzirin sytë njëra tjetës, por si kundër dhije tashma, të ikshë magjia të qëndronë të këtë dorezat. Ato të kujtojnë që janë simjet për të arritur një qëllim, për të nëzirë në pa cilësi të dhunë titë, vlerat morale, fizike, mjeshtërore. Një raundi i korekt, ma di edhe i duar trokitur, në duke sërish i kulibruar. E nëse do t'ishim aty afëringut, do t'ishim edhe me vetë të dishim për të folur edhe për holësit. Një raundi e kulibruar, një raundi replay. Vetëm boksierja nga kontinenti i largët, nga Australia, Laura, jep goditje shumë të fuqishme, Amit. E qa, është më shtatlarte? Është më potente dhe ka mundësi që deshjat mbyllet dhe para kohë. Në qoftë se do të amarin... Një profeci të dronë në kam boksire australiane, gjithmonë kujtojme që përveç kampionateve kontinentale dhe botërore, zhvillohet dhe një kampionat me një rëndësi të dorës pasi që është kampionati i Commonwealth-it britanik, ku përfshihen vendet që janë në suazën e Britanisë së Madhe, ndërto edhe kontinenti australian, Kanadaja e vendet tjera. Raundi i dytë kërkon më shumë britanikja, ndërkohë që përbajson australinë Laura Saperstein, 36 vjeçare, 8 fitore, vetëm 2 humbje. Ka një uqë pasi një gjithë bryrën e djathë për para. Nërkohë që edhe Rumunia, një tjetër boksiere nga Balkani. Kemi edhe një sedër, përveqë, sedër skomptare, kemi edhe sedër. Vi kemi sedër, kemi temperament, kemi temperament. Êshtë Jona. Pra, dhe shkolla është shkolla rumune e boksit, amet, që ju e dini mirë që ajo është një shkollë. Sepse këto vajza janë, po stërvitën me djemë palestën. E qa?
duke pasur parasysh karrierën në tetë modestet Daniela David, ka një dëshirë të madhe për të boksuar dhe për të fituar, por ka edhe një veprim pak të nxituar, sërmon pak sa me trup, shikoni se si... Kënon me trup, do me dhe në goditje për vendimtare, këtu është, është ka, boksire në kauzi. Ka një taktikë duke si e zgjuar, goditje dhe lidhë për mësta lejuar rivalin të reagoj. Një përbaldje. Mirë, po përbald ka një kundështare të zgjuar dhe të vështirë, shumë si që është Rumunia, është e postuar mirë, e mbrojtur, punon mirë në mbrojtje, Rumunia, është e mbyllur, shumë. Përfiton nga kratë më të gjata, Australania që përvajson në Britaninë e madhe. Laura, sa për shtenë, ma djena bëm për shtype që ka danë rinë me kostumë sportivë dy njërsh, ku që ziqë kashë edhe janë dy njërat të simbol të krenarisë kontare, të cilat do të entuziasmojnë, kur ato do të mbajnë nga kampioni i botës dhe versionin WBA, Krasnik Qato, ja dhe veprimet e nga drësura, me suksesme duke dhe veprimet e para, Laura sa për shtajnë, por reagon në qast atë që ka e kemi në Balkanësit, nuk të lejojmë gjithë në të naveshë për para. Edhe e kam barua round 2-2, në duke pak mëj mirë për boksierën britanike, për më qartë për boksierën australiane në kandin e kuqë. Qikojmë se qëfar do të nadhuroj round 3. Ka një të tërkë vështirë trenjerët mrena gjatë sekondave të luen rolin e tyre për t'i qetsuar, për t'i shplodhur, pastaj për t'i qetuar dhe për t'i dhënë detyrë për katë. Round i tretë. Shikoni se si vigjeloj. Po, më saktë në goditjet në seri. Australiania sa për shtejnë një fillim i mbarë, për të shkoni se si sërnuam me trup, me trup, Rumunia, ka një dëshirë të madhe, por që shëndrojët në një kokë forësi, monë, talenti i boksirë, në të rastë i boksirë është të nuhas largësinë, të kërështë një nuhati në përmjetë të synë precizë dhe të respektojme godhjetë për katë. Sepse Ameta jo umbetë qendrën e ekulibrit e nuk ka pozicion, pra duke marrë një krus kontra kolbe, ja përfundimi, e kisha frikë të përfundimi, sepse kjo është boksire nokauti, është bëgjep godhjetë forta. Në kas, fituar pasi e paragjikuam duke pasu parasysh të mërinë mahtë të umbjeve, të rëmunës Daniela David, shronë edhe me gangje nga poshme të majtën. O, një randë i të emocionon. Andoshe kanë menduar që është randë i fundit. Sikur po, dhe rëngjith e energjit, ndryshë nga dy randët e më parshme. Ma di Rumunia më e dëshiruar me efikase në goditjet në trupe dhe në kokë. Njështë si një duel korekt. Shumë korekt. Shumë korekt. Mështari ri. Shumë korekt. Anastas Kobuzi. Eshtë do tyre e vështirë, ti eshtë referë në ring. Bështë protagonisti tretë. Eshtë mbyllë rëndi tretë të ndëruar miqë të televizionet komptar Klam dhe Radio Televizioni Oran News për dy boksieret të femra të kërishtë e përsërisim është një risi në vita që në rikun e palatit të sportit Astan Rusi përveç të restje në soli me një gjitë në ringë shqiptari nga Kosova me banim në Austri Shpëtim Shana edhe në dhërojnë që fitore të bukur ndaj Kroatit Jalusic. Tashmërësia dytë është të nësytë tanë, parasyve tanë,
boksojnë në dy femra. Si do të dëshëronim të njërë për dyre, ishtë në shqiptare. Dhe raundi 4. Zotë jam ti, mesa mbaj mënd, edhe neve kemi njështë.